Shteta si Bledar Mneri i shpallën në kërkim për vrasjen e biznesmenit Vasil Biba, dhe rezulton të jetë në listën e tre personave më të kërkuar nga autoritetet shqiptare. Për herë të parë Bledar Mneri ra në prangë në 22 prill të vitit 1998. Atë ditë, komisariati numër 3 i Tiranës arrestoi shtetasin Bledar Muharrem Mneri, 18 vjeç, i dënuar një herë për plagosjen e dy oficerëve të policisë. Policia arrestoi gjithashtu edhe vëllain e tij Erjon Mneri, 19 vjeç, i dënuar më parë për vjedhje makinash. Por më vonë, në maj të 2014-s ai ka dalë nga burgu, pasi përfitoi nga amnistia. Bledar Mneri ishte dënuar me 25 vjet burgim për vrasje. Ai vrau në vitin 1997 një efektiv policie në rrugën Muslim Shyri në Tiranë. Ai u arrestua dhe vuati pjesën më të madhe të dënimit, ndërsa u lirua pasi përfitoi nga amnistia. Pak pas lirimit, ai u shpall sërish në kërkim pasi kanosi dhe goditi me grushta dhe mjete të forta një 29 vjeçar. Së bashku me të ishte edhe Emiliano Tasha, një emër njohur i krimit në Tiranë. Ai është i dënuar për vrasjen e Anton Nikaj, ndërsa ka kryer edhe një tjetër plagosje. Gjykata e Tiranës e ka dënuar me 25 vjet burgim Bledar Mnerin, i dyshuar për prengmarrjen dhe vrasjen e biznesmenit të ndërtimit Vasil Biba. Ngjarja ka ndodhur në nëntor të vitit 2015, ndërsa viktima u gjet në prisk i grobosur në një zonë të pyllëzuar. Vendimi i gjykatës së Tiranës për vrasjen e bushme është dhënë më 12 shtator të vitit 2017, ndërkohë që autori është ende i lirë dhe i fshihet drejtësisë. Bledar Mneri në vitin 2015 ka mbajtur peng biznesmenin e ndërtimit Vasil Biba, pasi kishte dhënë 25.000 euro për një dyqan që nuk e mori kurrë. Pasi e mbajti disa ditë peng, ai e vrau dhe trupin e groposi në prisk të Tiranës. Pas vrasjes, ai u largua në Gjermani, ku kërkoi dhe azil politik. Hetimet për gjetjen e autorit të vrasjes së biznesmenit ishin të vështira, pasi ai kishte marrë shumë kërcënime nga persona të ndryshëm, të cilëve u kishte marrë para borxh dhe nuk ja kishte kthyer. Trupi i biznesmenit të vrarë gjetur më 14 shkurt të vitit 2016 në fshatin Prisk të Dajtit, rreth 2 muaj e gjysmë nga zhdukja e tij. Ka qenë një bari i zonës që ka njoftuar policinë për trupin. Nga deklarimet e tij në polici, bariu ka thënë se ishte qeni i tij që ra në gjurmët e kufomës. Pasi është kqyrur kufoma, policia ka konstatuar se ai është ekzekutuar me një plumb në krahror në anën e zemrës. Gjithashtu është qelluar më pas në kohë. Nga verifikimet që bëri policia aso kohë, rezultoi se ndaj biznesmenit kishte edhe një vendim nga gjykata e Tiranës në mungesë, me një vit burgim për fshehtje të ardhurave. Gjithashtu familjarët e tij kishin denoncuar zhdukjen e tij që në nëntor të 2015-s. Për rastin është marrë në pyetje bashkëshortja e viktimës, e cila ka thënë policisë se bashkëshorti i saj ushtronte një aktivitet privat në fushën e ndërtimit, ku kishte punësuar disa punëtorë që merreshin me shtrimin e pllakave në pallate të rinj. Ajo ka deklaruar se viktima merrte shumë të ndryshme parash borxh dhe se në atë kohë kishte her pas herë presione dhe kërcënime të vazhdueshme ndërmjet telefonit. Përcaktuese për zbulimin e autorit të ngjarjes ka qenë dëshmia e miku të viktimës. Ai është pyetur nga prokuroria, ku ka deklaruar se me viktimën kishte lidhje të ngushta shoqërore. Sipas tij, përpara vrasjes, ai kishte prezantuar disa miq të tij Vasil Bibës, të cilët i kishin dhënë një shumë parash në këmbim të disa hyrjeve dhe dyqaneve në disa pallate të rinj që po ndërtoheshin në Tiranë. Sipas mikut të tij, ka qenë me dy persona që i kanë dhënë para viktimës, një shtetas me iniciale TK, i cili ka dhënë 34.000 euro në këmbim të një apartamenti në zonën e Unazës së Re, dhe i pandehur Bledar Mneri, i cili kishte dhënë 25.000 euro në këmbim të një dyqani në zonën e porcelanit. Sipas dëshmitarit, ditën e zhdukjes së viktimës, më datë 30, ai është takuar me shokun e tij dhe Bledar Mnerin. Ky i fundit ishte personi që e ka thirrur në takim për t'i kërkuar shumën që i kishte dhënë viktimës për dyqanin. Sipas dëshmitarit, të tre kanë shkuar në zonën e Unazës së Re, ku Vasili do të merrte një sasi hekuri për të vazhduar punën në një pallat. Pasi kanë pirë atje, ata janë kthyer në zonën e porcelanit, ku supozohej se do të merrte dyqanin i pandehur. Dëshmitari tregon se Bledar Mneri ka kërkuar të zbresë nga makina dhe të ikte në shtëpi, duke insistuar që viktima të qëndronte me të në makinë dhe të vazhdonte rrugën. Miku i viktimës ka zbritur dhe ka vazhduar për në shtëpi. Rreth orës 18:30, ai ka marrë një telefonat nga shteta si AK, i cili kishte dhënë viktimës shumën për 35.000 euro për një apartament. AK i tha dëshmitarit se donte të takonte viktimën, pasi do t'i kërkonte paratë mbrapsht. Pas kësaj, dëshmitari ka shkuar në lokalin
në pronësi të autorit të krimit dhe ka pyetur këtë të fundit për Vasilin. I panderi ka thënë se nuk e dinte vendoljen e viktimës dhe se ai e kishte zbritur nga mjeti në zonën e Oxhagut. Në dëshminë e tij, miku i viktimës ka thënë se para zhdukjes kishte dëgjuar disa herë të panderin që ta kërcënonte Vasil Bibën në telefon me fjalë të ndryshme: "Do të vras, nuk e ke jetë të gjatë, pos më dhe parat. Më je parat, mos më bëj që të ti lë fëmijët rrugë, do të bëj me vrimë." Po kështu dëshmitari ka sqaruar, viktima e kishte marrë në telefon, i shqetësuar dhe i të rëmbur duke i lutur dhe kërkuar që ta gjente dhe ta merrte me vete: "Hajde dhe ti të jesh këtu, se më ka marrë Bledi me një dy çuna peng dhe po më mbaj në makinë." Dëshmitari ka kërkuar viktimës që të fliste me të pandehurin dhe më pas ata janë takuar në banesën e tij të fundit. Bledar Mneri është akoma në kërkim dhe është në listën e tre personave më të kërkuar nga autoritetet shqiptare.